Eksperti kriminalistikës lëshon bombën, shërbimet sekrete ruse sponsorizojnë në Shqipëri. Ervin Karamuç, eksperti kriminalistikës, ka folur në lidhje me terroristin rus Vladislav Paznajkov, i cili ka hyrë në Shqipëri në katër shkurt, ai madje është shpallur në kërkim nga autoritetet e Malit të Zi. Ndër të tjera, bashkangjitur kësaj çështje, Karamuç bëri dhe një deklaratë të fortë duke u shprehur se disa media dhe portale në Shqipëri sponsorizohen nga shërbime sekrete ruse dhe këtë e ka vërtetuar një raport nga qendra e NATO-s. Disa media dhe portale në Shqipëri janë vënë në një raport nga ana e qendrës së NATO-s në Gjermani. Edhe është përmendur her pas here që disa portale sponsorizohen nga shërbime sekrete ruse, patjetër është përmendur në një raport, kjo ka thënë eksperti. Disa media dhe portale në Shqipëri janë vënë në një raport nga ana e qendrës së NATO-s në Gjermani. Edhe është përmendur her pas here që disa portale sponsorizohen nga shërbime sekrete ruse, patjetër është përmendur në një raport, kjo ka thënë eksperti.